Pandilacho. Moshpreso. Moshpreso. Se akujt do të kthehen sërish në pol. Se këngët do të duken të ëmbla si dikur. Se burrat do të dalin sërish në duel. Se gratë do të druhen kur të jetë herë parë. Se fëmijët do të coptojnë gjunjët në gurë. Se miqt do të rokasin kur të jetë 1 janar. Se bulevardi do heshtë në prag festival. Se kjo luft do të ketë në fund një fitues. Dhe ti do të jesh në anën e tyre. Se jeta për ty do këndoj një him triumfues. Aspak, do të kthej me shpatula në mure. Se askush s'mund të hyjë s'të grabis privatsin. Në mbrëmje, kur kthehesh në tënden folez, mos kish presë.